Në fshatin Selc të Malsisë së Tetovës, me një manifestim solemn është shënuar 13 vjetori i fillimit të luftës së ushtrisë çlirimtare kombëtare. Me këtë rast para të pranishmëve, kanë folur krerët të ish ushtrisë çlirimtare kombëtare, të cilët evokuan kujtimin nga lufta e 2001-shit. Kryetari i Bashkimit Demokratik për Integrim Ali Ahmeti, në cilësinë ish përfaqësuesit politik të shtabit të përgjithshëm të UÇK-s, evokuoi çasten nga fillimet e luftës në këtë fshat dhe potencoi mikpritjen e banorëve të këtij fshati. Nuk mund ta hedh nga mendja bukën e ëmbël të nënave dhe të motrave të Selcës, që ato gatuanin e pishnin në istikame për të ushqyer ushtarët e ushtrisë çlirimtare kombëtare. Nderuara nëna e motra, nga duarat tuaja me atë bukë të ëmbël ushqyet edhe bitë e juaj, vëllezrit e juaj, që ne sot me fanatizmin më të madh ata po i kujtojnë dhe do i kujtojnë në jetë të jetëve. Lafti dëshmorve, rroth populli shqiptar. Ndërkaq fjalim në manifestimin tradicional pranvera e dinitetit ka mbajtur edhe kryetaria e komunës së Tetovës Teuta Arifi. Lufta është një betejë për njerëzoren tek ne. Kanë thanë njerëzit të cilët janë marrë më gjatë kohë me menqurim. Lufta jonë e për para disa vitesh ishte lufta për të bërë vetveten më njerëzor, për të qenë më të dinjitetshëm, për të pasur edhe ne mundësinë që t'i afrohemi dijes, për të pasur edhe ne hapësirën që të jemi të barabartë me tjerët. Ish-komandanti brigadës 112 Hasbi Lika, duke folur për rëndësinë e luftës, ka porositur funksionarët që më shumë të punojnë që të përmbushin amanetin e dëshmorëve dhe të gjithë atyre që sakrifikuan në vitin 2001. Përpjekja puna e të gjithë juve në bashkëpunim me të gjithë ata që sot bartin përgjegjësi do ishte shumë më efektshme, shumë më frydhënse dhe shumë më e mirë se sa ajo që kemi arritë deri tani. Sepse të bashkuar besoj që jemi më të fort qoftë në zhvillim, qoftë në arritjen e interesave tona kombëtare, qoftë në arritjen e interesave tona shpirtërore e familjare. Në këtë manifestim, po ashtu të pranishmëve, me fjalë rasti u drejtuan edhe rektori UŞT-s Vullnet Ahmeti, kryetari ŞVUÇK-s Fazli Veliu dhe kryetari Këshillit të Komunës së Tetovës Hisen Xhemaili. Në fund të këtij manifestimi janë bërë edhe homazhe te kompleksi dëshmorëve në Kalane, fshatit Selc.